I ndoqa fëmijët për t'i larguar se bënin zhurm. Kështu ka deklaruar para togave të Zeza Vasil Mulla, i cili akuzohet për ngacmimin seksual të tre vajzave të mitura. Seanca gjyqësore ndaj tij është shtyrë për 30 minuta pasi 61 vjeçari ka humbur ndjenjat në sallë. Korespondentja e gazetës Panorama Brikena Metaj raporton se Vasil Mullaj prej tre ditësh nuk ka pranuar të ushqehej në form proteste ndaj akuzës që është ngritur ndaj tij. Gja dëshmis për atogave të zeza e i ka mohuar akuzat dhe është shprejhur se ka lerguar nga banesa 4 fëmi, mes të cilëve dhe vajzat e mitura që luanin me nipërit përri dhe mbesat e ti, pasi nuk mund të duron të zhurmën që bënen. Gja shtë dit e një vjeqari dekleroj se ka thënë fjalë fyë e sendaj tyre, por muhoj pretendimet si ka nga cmuar seksualisht. Ndërko, prindrit e fëmive akuzojnë Vasil Mullajnë si i ka preku në vendet intime të miturat, për katsisht të moshave 14, 8 dhe 7 vjeq, dy prej të cilave janë motra. Si pas dëshmive të familjarve, mulla ju kanë gritur fustanin vajzave dhe i ka preku në organet gjenitale akuza që janë kundërshtuar nga i pandehuri dhe avokati i ti, Bernardo Aliko. Ky i fundit ka kërkuar provat të besuashme për klientin e ti dhe është shprehur se shka kinjarjes e në përplasjet e vjetra mes familjeve. Aliko kërkoi nga kryesuesja e trupës gjykuese që të merren prova të tjera ligjore për të vërtetuar pretendimet. Ndaj gjykata vendosi masën arrest me burg 45 ditor për të lënë kohë organit të akuzës që të sjellë prova të reja. 61 vjeçari u denoncua nga dy familje të fshatit e rind të Gjirokastrës, me të cilat ka edhe lidhje krushqie. Mësohet se ishte vajza 7 vjeçare e cila mori guximin për t'i treguar familjarëve gjithçka po i ndodhte dhe më pas morën zemër edhe dy motrat për të rëfyër prinderve se nga cmueshin seksualisht nga Vasil Mullaj. Për shkak se familjat kishen lidhe kërshia, vajzat e kruqqia, mitur ashkonin shpesh në shtëpinë të akuzuarit që punon të si transportues në fshat. Autori dyshuar mësohet se është baba i tre fëmive të rritur dhe nuk njëhej si person problematik nga banorët.